E përjashtuan nga nismathurje, Rudina Hajdari tregon si qëndronë e vërteta, nuk arritëm çdo gjë çfarë donim, por... Deputetja Rudina Hajdari ka komentuar zhvillimet politike në vend, e pyetur nga gazetarja për lajmet që qarkullojnë për përjashtimin e saj nga nismathurje. Deputetja sqaroi se nuk ka qenë ndonjëherë pjesë e organizatës, por i ka mbështetur. Nismathurje, e kemi biseduar, nismathurje është një organizatë civile. Unë s'kam qenë ndonjëherë pjesë e organizatës, kanë qenë ata që kanë dashur të angazhohen dhe i ka mbështetur. Nuk arritëm çdo gjë çfarë donim, por një mini fitore. Mund të them që nismathurje është një organizatë civile, që u largua Rudina është e pa kuptim, nuk e kuptoj sepse media meret me këtë, nuk ka kuptim që një deputete të dëbohet nga një organizatë civile, është shprehur Rudina Hajdari për mediat.